Ilnica, çfarë mund themi për Kroacinë? Kemi parë në përballjen me Spanjën, thuhet që nuk ishte në atë nivel që jemi mësuar ta shohim gjithmonë, por në fund fundit krahasuar me peshën tonë si skuadër, duket që është më lart apo jo? Por ne e thamë, për ne çdo skuadër është e fortë. Madje në grup është janë super të forta. Por ka në mes të këtyre, le të themi, të këqijave, të shortit dhe të kundërshtarëve të fortë, ka një gjë të vogël pozitive, pak më kështu e shoh. Kroacia, duke psuar gola ndaj Spanjës, harxhoi shumë energji, po jashtëzakonisht energji për të hyrë në lojë, për të marrë pak një pikë, ashtu shpresuan dhe luajtën shumë mirë, do të them pjesën e dytë, por nuk arritën, do të them, edhe shpërdoruan edhe një penalti. Dhe duke qenë se lojtarët janë dhe në mosh, krahasuar me mesatarën e kontarës son, mendoj që ky mund të jetë një avantazh i vogël, por jo normalisht që nuk mund të bëjë diferencën, ëh. Është e kuptueshme sepse futbolli nuk është vetëm le të themi lodhja apo përgatitja fizike, por dihet teknika e skuadrës kroacisë. Madje teknikisht Kroacia është shumë e lartë se Spanja, por problemi është që a reziston dot për 90 minuta duke luajtur vetëm lojë teknike. Pra duhet shpërthimi, duhet pressingu, duhet shfrytëzimin maksimum, shtatëlarësia, pra janë shumë element që bëjnë diferencën në një ndeshje. E tillë ne mund të shfrytëzojmë vetëm këtë faktor, duke qenë se Kroacia do na sulboj, sepse i duan patjetër 3 pikët me ne për të shpresuar kalimin e grupit. Duhet të gjejmë një hapësirë dhe duke pritur, ndoshta duke qenë pak më të freskët, sepse ata do lodhen duke na sulmuar, mund të ndëshkojmë. Dhe shoh, domethënë që broja mund bëj diferencën me një shpërthim të tij. E pres, me thënë të drejtën, ndaj Kroacisë, sepse edhe emocionet e debutimit ai i kaloi tashmë me Italinë. Dhe nuk është çudi që t'i shënojmë Kroacisë, nuk është as pak gabim. Ne i shënuam Italisë, mund t'i shënojmë Kroacisë, mund t'i shënojmë edhe Spanjës. Problemi është i menaxhimit pastaj të gjithë ndeshjes, pasi nuk mund luhet vetëm për 10 minuta, për 15 minuta. E drejtë. Por duke pasur parasysh formacionin e dieshëm, mendon se Silvinho do dalë në fushë me të njëjtin formacion apo me të njëjtën teknik loje apo do i përshtatet më shumë Kroacisë? Po, edhe mund t'i përshtatet, po i bëj ndryshim që në këndvështrimin tim më shoh midis Seferit dhe Hoxhës në krah, sepse Seferi më duk pak i bllokuar, domethënë nuk kishte ato shpërthimet e zakonshme, ndryshe nga Hoxha që me aktivizimin kur në pjesën e dytë i dha një tjetër impuls krahut. Vetëm këtë shoh si ndryshim, ndoshta dhe midis Ajetit dhe Ismailit, edhe Ajeti më duk pak i rënd, me një gjysëm kohë me vones, le të themi, ndaj ndërhyrjeve të ndaj rivalit. Që jo vetëm këto ndryshimet vogla, por nëse trajneri ka marrë parasysh pastaj gjithë presionin e rrjeteve sociale për zëvendësimin e hyjsajt, edhe ai mund t'i lërë vend Balliun. Por kam përshtypjen që Balliun do ta aktivizojë ndaj Spanjës, duke qenë se ai luan në kampionatin spanjoll dhe e njeh mirë kundërshtarin. Jo vetëm këto ndryshime të pres, domethënë nga Silvinho. Gjithsesi është trajneri, nuk gjykohet, mund të luajë me një informacion. Le të shohim, domethënë me datë 19 kur kemi ndeshjen e dytë, se çfarë do ndodhi. Të duhet me patjetër të shohësh në përballje Spanjën me Italinë për të bërë edhe një lloj parashikimi se çfarë qasje do kemi ne ndaj tyre apo sa të vështirë do e kemi. Ne luajmë përpara faktikisht, ne luajmë një ditë para Spanjës dhe Italisë, pa me Kroacinë dhe ne nuk mund të bëjmë llogari të tjera përveç se të japim 100% dhe i Kroacisë për të marrë një pikë, ose edhe fitore. Se du të lënë gjurëm, nuk është çështja vetëm e kualifikimit, du të tregojmë që nuk kemi aty thjeshtë për të mbushur grupin, apo kemi ardhur rastisht.
djemë kanë derdhur djesht dhe duha të rgojnë se vlejnë akoma dhe nuk duhet dërzohen dhe rinë fund. Ndërsa Spanjë, Itali, ato janë më komodë, sepse do të shojnë edhe rezultatin e ndeshjes me Kroaci Shqipëri dhe në këtë aspekt Spanja vjen më komode. Se mjafto dhe një barazim me Italinë, ne paktën pastaj nuk na ka problem për të marrë një pikë, qoftë edhe për të kualifikim, se mund vjet në lojë edhe vendi dytë. E drejtë, duhet të shijojmë këtë European, tha Silvinho, dhe dua që gjithë çunat të kënaqen teksa ndodhen në fushë dhe mos ta shohin çdo gjë me atë presionin që të ofron loja apo pjesëmarrja në një kompeticion të tillë. Hardi, ndërkohë, një gjë që i bëri përshtypje të madhi e të vogli në rrugët e Dortmundit ishin koret e tifozërisë shqiptare. Duke qenë në Madrid, të bën përshtypje të kësaj shihje në stadium një zëri? Mua si shqiptar nuk bën përshtypje se prisnim, do më thënë, edhe në të randeshjet europiane që do luaj Shqipëria, pritet që tifozërë mund të jetë i madhë me Shqipërinë, se e dje e veçan që Shqipëria dhe nuk eshte që imi mësuar të luajnë europiane. Por Spanjën e surprizoj shumë kjo pjesë e tifozërëve të shqiptarë, do më thënë, nuk e prisnin fare. E drejt, duhet marrin parasysh Ilnica faktin që shumë prej shqiptarve i blenë biletat në përmjet Italisë që ishin të shumë të në numër, dhe a mund të mendojmë që diçka e tillë do jetë edhe në përballjen me skuadrat e tjera? Jo, nuk besoj që ndikon jashtëzakonisht kjo, por ajo që kam frikë unë është çështja që ne jemi mundur dhe e thashë edhe dje për mëndë ne kur humbim një ndeshje, si kur bie kjo entuziasmi i tifozve. Gjithsesi, mendojnë, ndoshta nuk do jemi 50.000 sa që ishim nda Italisë, por diku këtë 30.000 me siguri që do jemi edhe nda Kroacisë, pra do jemi, le themi, barabartë. Fatmirësisht edhe ndaj Kroacisë nuk kemi probleme me përballje me të tipit urrejtje ndaj tifozëve. Besoj që do jetë një atmosferë tjetër miqësore. Më bëri përshtypje që këtu kanë vlerësuar mediat në Itali dhe njerëzit përgjithësi, ata që kanë ndeshjen, kanë vlerësuar pozitivitetin që shfaqi tifozëria jonë. Me thënë, ishin jashtë zakonisht të bukur, të shihe një stadium, ne jemi thotë 70 milion njerës Italia, dhe nuk arim të përballojmë një Shqipëri që është shumë më e vogël se sa ne në shkallën e stadiumit. Do është mediat shkuanin se Shqiptarët janë të etur për sukses dhe ndoshta duan të kryojnë edhe ata historinë e tyre. Do ishte mirë që të kryonim historinë tonë, por historinë të paktën e fituam në përmjet tifozërisë që kishim në atë stadium, një rekord gjithashtu në mbrëmjën e djeshme, e rëmbyem me golin të arritur në kohën më të shpejtë mundshme në një kampionat evropian. Ilnica, faleminderit që ishe me ne, Herdis gjithashtu, faleminderit që na u bashkove nga Madridi, ndërkohë që do mbetemi në të njëjtën. Faleminderit dhe njëherë.